Rilindja demokratike kombëtare ka vijuar fushatën mbrëm për zgjedhjet parlamentare në fshatrat e komunës së Bogovinës. Para banorëve të këtyre fshatrave kanë folur barci listës së kandidatëve për deputet në njësinë e 6 zgjedhore Rufi Osmani, një erit kryetari i partisë. Shtetin Maqedonie ka parlamenti dhe ka qeveria. E ki thot mos dilni për kryetarin e shtetit, mirë po dilni për parlament. Nuk është kjo punë logjikshme. Tash ki i kupton shumë gabime, që nuk i ka pas të qarta as 2001-shin, as 2002-shin, në kuptim të përmbajtjes së marrëveshjes së orit. Tash e ka të qartë se e kjo marrëveshje nuk i barazoj shqiptarët në Maqedonë. Në asnjë drejtim. Dhe prandaj, ne i kemi thënë, u themi edhe juve, kjo loje difisht do ngjallë të kundër të në asaj që aje me ndonë dhe do tjerë. Ajo qonë drejt mobilizimit të Macedonve dhe kartën anti-shqiptare dhe sot me kemi arë në situatë që në rrethin e partë të zgjedhjeve prezidenciale kishte afërsisht 800.000 vota Macedonve. Në ndërkohë numri 2 i listës së deputetëve në këtë njësi, Zed Zeqiri, ka folur për shumë aspekte para banorve të këtyre fshatrave. Ajo që ka është e pa pranushme se si shqiptarët e lejun Grujevskin të arritjet bugjetin e shtetit nga 1 miliard, sa ishte 2002-2003 e ka bërë 3 miliard euro. Dhe tëtë e ka arrit për 220% bugjetin dhe va kam lehet populatës para. Njërzit nuk kanë para, ekonomia nuk ka para, firmat nuk kanë dhe krejt këtë e mbledh bugjetin në shteti, janë të hyrat e shtetit që Grujevski mandej ma ato para banë qka donë dhe banë investime në Maqedoninë Lindore. Kjo është evidente, a ndërton, investon, ka mbi 2050 projekt.